Shalom të nderuar teleshikues, në 21 qershor shqiptarët votojnë për të zgjedhur drejtuesit e tyre vendor. Ka nisur fushata elektorale në 22 maj për të kulmuar me këto zgjedhje, cilat janë të shtatat lokale në historinë e pluralizmit shqiptar. Ka njerësi për herë të parë me këtë ndarje të re administrative, ndryshe nga vitet e kaluara kur është votuar për 374 njësi vendore, janë vetëm 61 bashki. E pra me dekretimin e datës së zgjedhjeve nga Presidenti I Republikës, tashmë çfarë mbetet nga mediat, të kuptojnë. Të kuptojnë përmes premtimeve të kandidatëve, temave të përzgjedhura prej tyre, çështjeve që shqiptarët çdo ditë dëshmojnë edhe në vox popet e ndryshme që duhet paraqiten si pjesë e programeve të ardhshme të qeverisjeve të zonave të ndryshme administrative, ne do të përmbushim këtë mision. Do ta bëjmë nëpërmjet deklarimeve të protagonistëve kryesor, nëpërmjet sondazheve nga kompanitë më të mëdha europiane, nëpërmjet opinionit tuaj, për fatin tim të mirë, nuk do të jem vetëm, do të ketë gjithnjë publik në këtë sallë, siç është ai mbrëmjes së sotme dhe unë dua patjetër një reagim për të dëshmuar se qëllimi kryesor I këtij programi do të jetë pikërisht vajtja përpara kutisë së votimit, të mirë informuar, të bindur për të bërë zgjedhjen e duhur. Kjo është Pasqyra Elektorale, mirë se erdhe, do të jemi së bashku deri në datën 26 qershor, nga e hëna në të premte, nga ora 21:05 minuta. Dhe meqense ne votojmë vetëm një herë në 4 vjet, është normale që të pretendojmë të flasim një herë dhe të dëgjohemi në 4 vitet e ardhshme. Që të japim fuqi votës tonë, duhet të informohemi, të dëgjojmë, të kuptojmë, mbi të gjitha të deduktojmë nëse premtimet elektorale janë realiste dhe të përmbushshme. Edhe për ta nisur kështu me protagonistët e vërtetë të zgjedhjeve, që në fakt janë zgjedhësit, pse mos ta nisim me opinionet tuaja? Për shembull, ju shoh sa të informuar jeni deri tani për atë që është duke ndodhur. Kush voton për herë të parë? Dy votuese për herë të parë. Quhesh? Quhem Pandora. Je nga? Nga Durrësi vi. Dhe voton në Durrës? Votoj në Durrës, po. Kjo është hera e parë? Hera e parë. Ke vendosur do votosh? Po, do votoj. E ke vendosur për kë do të votosh? Planet e kandidatëve bëjnë që të vendosësh, se për kë do votosh, për mendimin tim, për momentin, jam e bindur tek një kandidat. Nuk e themi. Votash të fshehtë. Nuk e themi, jo. Kush kandidon në Durrës? Vanxhush Dako, kryetari aktual i bashkisë dhe Grida Duma. Dhe Grida Duma. I ke dëgjuar premtimet e tyre deri më tani? I kam dëgjuar deri diku. Pra kohë sa kam për te shkollës, kam dëgjuar dhe kam dëgjuar premtime, por nuk e dihet se sa të arrira do janë këta. Se do votosh? Dua të votoj sepse vota është një drejtë e çdo qytetari. Çdo individ ka të drejtën e votimit, është një drejtë e përcaktuar në kushtetutë, dhe gjithë duhet ta ushtrojmë atë. Unë përderisa dua të shoh ndryshime në vendin tim, sepse beson që vota jote mund të bëjë ndryshimin. Çdo vot ka vlerë dhe çdo vot bën ndryshimin. Do të votosh për kandidatin apo për forcën politike që përfaqëson? Për kandidatin dhe platformën e tij që paraqet. Nga e merr informacionin kryesisht për platformën e kandidatit? Media kryesisht, media elektronike, interneti, por edhe televizioni. Si është gjendja në Durrës aktualisht? Jo dha që e mirë. Sa herë kthehesh në Durrës në shtëpinë tënde pasi mbaron sezonin e provimeve, me çfarë ballafaqohesh? Kush është problemi më I madh? Ka shumë probleme Durrësi. Durrësi ka shumë probleme në periudhë zgjedhjesh. Prishën rrugë, rregullojnë prap, prishën prap, rregullojnë prap deri ditën e zgjedhjeve, pastaj harrojnë komplet. Kështu që ti do votosh për kandidatin që do të zgjidhë çështjen e rrugëve. Rrugëve dhe shumë probleme të tjera që ka Durrësi. Kandidatin që besoj që do I përmbush ato çfarë Durrësi ka nevojë. Pandora. Vajza që voton për herë të parë quhet Aurela Muca. Sa vjeç je Aurela? Jam 19. Vij nga Dibra. Jam... Voton në Dibër? Po, votoj në Dibër aktualisht. Jam studente tek Fakulteti I Drejtësisë. Aha. Si ndihesh të votosh për herë të parë? Po si gjithmonë. Çfarë mendon? Çfarë mendon? Si do të jetë kjo votë jote? Si e mendon atë ditë? Nuk e di, ndoshta edhe mund të bëjnë ndryshim, ndoshta edhe jo, sepse siç dihet, deri diku ka drejtësi, deri diku jo. Kush kandidon në Dibër? Atëherë, i PD-s nga PD-ja, Durimballa, ndërsa kandidati tjetër nuk kam informacion. Ende. Çfarë ndodh në Dibër? Si është situata? Sa herë kthehesh atje? Problemet që ndesh më shumë, cilat janë? Atëherë, sikur I dihet, jemi koshient për sa I përket problemeve, por infrastruktura është problemi kryesor. U I pishëm, gjelbërimi... Gjelbërimi funksionon më së miri, sepse si që dihet jemi... Jo ka falur natyra. E, jemi vendi qik malo. Dhe spret vota natyra për të qëmbujare, kështu që...
ujt pishëm kemi bë, vetëm se duhet organizimi ujësjellësit që të... Ç'është premtimi më i bujshëm që ti ke dëgjuar deri tani për Dibrën? Atëherë është rruga e Arbrit, si nga PD-ja, si nga mazhoranca, si nga opozita. Vetëm rruga e Arbrit. Njëra thot e nisëm neve, tjetra thot e bitisëm, se kush e nisi, se kush e bitisi, akoma nuk e dim, por urojmë që të përfundoj. Prioriteti yt është rruga e Arbrit? Është, sepse më duhet aktualisht, më duhet gjithatë kohë të kthehem nga Tirana për në Dibër. E ke vendosur për këtë do votosh? Akoma jo, mirë po do votoj atë kandidat që mendoj se ka një plan vërtet të mirë për në lidhje me neve në interesin ton. Mund të ndosë të kesh një preferencë për një forcë politike por të votosh për kandidatin tjetër? Absolutisht po. Preferencat politike janë të ndryshme dhe kandidati është ndryshëm. Ndërkohë që unë me preferencën time politike jam ndryshe, ndërkohë që kur përbadhem me kandidatin do votoj atë kandidat që ka një plan vërtet të mirë, vërtet dinjitos dhe që premtimet i mban mirë, besojnë ato në realizimin e premtimeve që bën. Për këtë kandidat do votoj. Aurela, Pandora dhe Aurela, dy vajza që votojnë për herë të parë, ndërkohë që në studio shoqë ka Zonja, Zotrin që nuk e kanë votimin e tyre të parë, uroj mos jetë i fundit. Por ndërkohë, ja, për këto do të sfidet në këtë studio, do ta zbërthejmë të fushat elektorale për të kuptuar ju premtimet e kandidatëve, sa të janë të aftë i përmbushin, sa të janë të realizueshme, sa për tyre prekin pikërisht shqetësimet tuaja ditore. Por Agon Channel ka fatin e madh që përpos ideve origjinale, të cilat janë aplikuar që me nisin e këti televizioni, madje kemi nisur me mbulimin e fushatës për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare në 2013 me një transmetim rekord 57 orë pa ndërprerje, kësaj radhe kemi një ekskluzivitet. Ekskluziviteti është që drejtori editoriali Agon Channel dhe një nga protagonistët e këtij programi është Andi Bejtja, e në këtë studio me mua do të jetë dhe një ndër analistët më të mirë në vend, Fatos Lubonja. Nuk do të jeni më në këmbin e Lubonjës, do të jeni Eani. Andi Bejtja dhe Fatos Lubonja me mua. Në fakt, në këtë moment, që nga këtë moment, në minutat në vijim, do shta 10 minuta, do t'ju trajtoj si zgjedhës të mundshëm. Jeni dy analistët më të klikuar në vënd, qindra mira sa herë që botoni nga një artikull, kështu që dhe ndikimi asaj që ju thoni, është e zakonisht i lartë. Bejtë, besoj e koshien për të gjë. Luba është më shumë se unë. Është më koshien, Luba, për këtë gjë. Unë, a ishë më koshien se unë, nuk jam kaq koshien. Lubonja, çfarë pret nga këtë zgjedhje? Dëgjova këta të rritë dhe mendova që neve kemi filluar qysh nga 91-shi, unë të paktën, edhe Bejtja, që votojmë. Kështu që këta thonë do kandidate që do na japë premtimet më të mira, neve kemi problemin se e njohim këtë lojë, unë të paktën. S'kemë besim Lubonja. Ndjesia që kam është që kjo fushata është si një, keni parasysh edhe një avion që të ngrihet dhe s'ngrihet dot, e cënë kështu, s'ngrihet dot avioni. Pse s'ngrihet? Do më dhe në qa është ngritja? Ngritja është besimi, që të ndjek është dikë që e beson, nuk flasë për vetën time, që të ngrër mua, jo që të ngrër militantët të ngrër. Lubonja, ti voton në Tiranë. Pa. Ke 5 kandidatë për balë, si vjetë. 2 nga koalicione dhe 3 pavarur. E ke vendosur për këtë vetësh? Po, besoj, po. Ka vendosë. Cili është problemet më i madhë për Tiranë? 3 problemet më të ndaj për Tiranë, si pas Lubonjës. Problemi më i madhë për Tiranë është ai që kam thënë edhe të këndi këtu shërë pasere, është për mua fakti që kemi 0.5 m2 gjelbërim për banor, ndërko që norma në qytet normal është 7 m2 gjelbërim për banor, që do të thotë që në Tiranë janë bërë ndërtime sa për 14 qytete në sipërfaqen e një qyteti. Që do të thotë, e keni dëgjuar atë metaforën e pruvet, e bakterjeve në pruvet? E japin atë metaforën, është në një epruvet, fusin bakterje, shkenë starët, dhe ata fillojnë e shumohen. Shumohen bakterjet, jebet si provë që në një apsir finite, që është epruveta, shumohen shumë dhe pastaj fillojnë e vdesin nga ndotja e tyre. Kjo pëndonë Tiranë edhe kështë probleme me imam. Një, i dyti. I dyti? Mhm. I dyti është rrjedhim i kësaj, dhe më thënë, është, janë, dhe më thënë, dëndësia e madhe, është shoqëruar me mungesa hapsirash publike, pra hapsirat publike janë problemi i dytë, hapsirat
kopshtet, parqet, fushat sportive, etjera, etjera, apsirat publike që janë edhe vend ku njerëzit mlidhen. Socializohen. Socializohen, bashkohen. Ky është problemi I treti? I rëndësishëm. Problemi I tretë, besoj se është, unë shtoja dy probleme. Mm-hmm. Në një, që për mua është edhe pejzazhi urban, estetika e qytetit, se estetika është të jetosh me të bukurën dhe me të shëmtuarën, janë dy gjëra mm-hmm. të ndryshme shumë, jetojmë me të shëmtuarën për ditë, që është estetika pra, pejzazhi urban, I cili, të cilit I bashkohen pastaj edhe problemet e shkatrimit në këtë pejzazh urban, e shkatrimit të memorjes historike të qytetit, dhe më thënë që është një qytet, si shton të huaj që unë I pjesë shësherë, pa karakter. Pa karakter. Nuk e kupton qa është. Bide, ke vendosur për këdo votosh dhe, me qënë se Lubonja përmëndi këto tre problematika kërësore, ke njësur të shosh të adresuara në deklaratet e diri të anishmet kandidatëve të rëndës? Unë e kam vendosur për këtë votoj, po duke qënë, sidomos në retorën e editorialit lajmeve, e kam pa mundur dhe nuk është shëndeshme që unë të më votën time. Së të pyet, Abide? Problemet kërësore, jam paka shumë ato që tha Lubonja, problemin e ne që kemi ndeshur për vite me radhë, ajo që unë të thosha për Tiranë dhe që e vërën edhe shumë tjerë, ndryshë nga qytetet europiane, apo dhe aziatike që kanë dhe këtë lloj dendësie, është se më shumë gjanë me një fjetore sa me një qytet. Mm. Dhe kjo është ajo imazhi më I keq të Tirana, pa tjetër që është dendësia, sidomos lejet e ndërtimit të dhëna jashtë çdo kriteri. Lejet e ndërtimit të cilat e kanë shkatruar Tiranën, dhe unë personalisht mendoj që Tirana aktuale ka shumë pak zgjedhje për të ribërë ashtu si duhet, dhe ndoshta ka ardhur koha si në shumë vende të tjera të mendohet për Tiranën nr. 2. Sepse me këtë shkatrim që është bërë, me këtë leje pa kriter, mendoj që kemi pa mundur të menaxhojmë gjërat vogla, por nuk do marrim frym të rish ashtu si duam ne. Pra duan operacione drastike? Duan operacione drastike për mua, një nga krimet më të mëdha që është bërë në Tiranë për shembull. Tutë ndërtimet pa leje të ndërtimit pa kriter ka qenë prisha e lartësisë bulevardit dëshmorët e kombit. Për mua I ka qenë gjë që më ka ngelur kujtesë dhe ka qenë një nga gjërat më të dëmshme sepse është një lartësi që u ruajt në kohë të zogut, ruajt Enver Hoxha, u ruajt edhe më vonë dhe u prish papritur. Dhe kjo e shkatroi Tiranën. Mos harrojmë me diçka që ne, që dhe për shkak të komunizmit, me gjithë problemet që ka pasur komunizmi, me gjithë varfërinë etj., kemi një lloj në kokën tonë kemi Tiranën që ka qenë e pastër me hapësira publike, ku fëmijët ndoshta ishin më të lumtur se sa janë sot. Dhe në këto kushte, unë e shoh pa mundur menaxhimin dhe rregullimin e Tiranës. Dhe pjesa tjetër është ajo shumë e rëndësishme përveç gjelbrimit dhe hapësirave që I thonë gjithë, ajo që thotë Lubonja, që mungesa e kulturës edhe trashëgimisë historike. Tirana ka pasur shtëpi të vjetra të ndërtuara në kohën e Turqisë, që mund mbaheshin restorante, që mund të ngeleshin siç është çarshia në Shkup, siç janë vende të tjera, janë zhdukur fare, dhe është një qytet prandaj janë më shumë një fjetore, sepse thjesht ka godina dhe pallate ku flihet, dhe asgjë që të ngjallë diçka estetike ty. Ka shumë pak. Madje po dëgjoj kandidatët që thonë do vëmë një autobus që të tregoj Tiranën turistëve. Për shembull, çfarë itinerari do të shkruaj atë? Çfarë itinerari mund? Çfarë ndalesa do kishte? Nuk e di çfarë itinerari mund të bëj ky autobus përveç shpellës Plumbasit diku, përveç monumentit Lubonjës që është bërë tani së fundi me bunkerin. Dhe 2-3 vende tjera, nuk e di se sa këtë autobus ka përqendruar rrugtimin jo më shumë se çfarë kora. Bide, unë I bëj thirrje kandidatëve të mendojnë ta kthejnë Tiranën nga një fjetore në një qytet. Dhe ajo që është për të theksuar, Tirana vërtet I ka shërbimet publike më të mira se qytetet tjera të Shqipërisë, por në krahasim me qytetet ballkanike, shërbimet në Tiranë janë katastrofale. Po marr vetëm qoftë edhe parkimin po ta marrësh. Ju e dini që ne bëjmë një kronikë Shkup, është Shkupi me kohë ka filluar parkingjet mbi toksore. Që në Tiranë as nuk I mendon njeria, as nuk I thot njeria. Dhe mendoj që dhe trafiku është një nga elementet më negativ të këtij kryeqyteti, i cili përveç të prish dhe nervat e çdo qytetar. Ju e dini, po të bëjmë një rekord tani se sa veta janë vranë në Shqipëri, pse mpe, pse të pash, pse hapet deri makinës, pse mpërplaset, do bëheshim akoma pesimist. Shqetësimet, I tha dhe Lubonja dhe Betja një lloj.
Dhe deri këtu kemi kuptuar pasojën. Ka dhe diçka, kemi rrëdhë diçka. Tirana prapë nuk ka 24 orë ujë dhe drita. Po. Mos harrojm ende në 2015-ën. Të vitri, në mes Tiranës, Tirana Re dhe diku te kopshti zoologjik, kishte zona që ishin 36 orë pa drita. Por para një javë ishin pa drita edhe ne. E kështu që 12 orë. Nuk e di a quhet kryeqytet ky që në shekullin 21 ikën dritat nga 12 orë. Pa energji elektrike. Pasojën e artikuluat një lloj. Vetëm duhet kemi parasysh, favori i madh i këtij programi në cilin Fatos Lubonja dhe Andi Bete do të jenë si analist është që në formimin tuaj tezat ekonomike i mbronin në kahe të ndryshme. Djathtas dhe majtas. Kështu që uroj që pavarësisht në deklarimet e deri tanishme të kandidatëve, thuhet se janë njësuar tezat ideologjike, të pak të një qasje juajat në kuptoj se cili për premtimeve mund tjetë më i realizushëm në kushtet aktuale. Me qënë se jemi këtu, qëfar po ndodhë dhe qëfar presin shqiptarët nga këto zgjedhje, ne kemi vendosur të japim në formën e një vox popi për me një hartë, Lubonja, se po më shemë shumë dyshim. Është një hartë e madhe, nga veriu në jug, njërës të profesioneve të ndryshme, grupë moshave të ndryshme, kanë folur për mikrofonin e Agon Channel për treguar qëfar presin nga zgjedhjet lokale 2015 dhe drejtuesit vendor. E ndjekim. Unë presë që kandidati bashkisë të bëjë më shumë punë dhe më pak fjalë. Vetëm punë as gjë tjetër, se janë pa punë, pa shtëpi, pa gjë. Gjë e kryesore që presë është që mos bëjmë premtime të fryra. Hedhja e kartave të studentit, gjë që nuk ka funksionuar fare kohë të fundit. Në punë, në familja, të jetë një në punë, as gjë tjetër s'dua. Paktën për profilin që unë punoj, një ulje taksash. Nuk është problemi vetëm i rrugëve, i gjelbrimit, i çdo gjëje, po dhe i fronteve të punës. Politika lokale që do mbështesin funksionimin e trimit, që është problem. Një durrës qytet evropian. Të kemi ujë 24 orë. Kryesisht me gjelbrimin, kryesisht me shërimin e disa rrugëve. Të hapësim më shumë në punë. Kushte më të mira për fëmijët tanë, në kopshte, në çerdhe, në grohja. Kemi sa më shumë vende pune. Më shumë hapësirë si gjelbër, kanë lojash për fëmit. Mos të premtojnë shumë gjera dhe nuk zbatojnë asë një gjë. Jam 85 vjeqë, pasu që kam parë në i të bukurim të në fjerë. Nuk duhet me bëmë i hekë për i punët që është me këtë partijat, këtë e këtë i ka jonë. Me rritë pensionit, rogët. Me ullë shmimet e ushimeve me rritë punën për njerëzit to. Ti jetë qytet i këndshëm, ti shërbej brezave. Nuk prestojnë diçka prej ta, sepse dërdani 25 vjetë të pak dhe një nga për komunizmit, nuk është punuar. Në da, shumë gjëra mungojnë, si për shumë po vjen turizmi dhe tani nuk është organizuar asë gjë për turizmin. Po tjetë i ndeshme, do regulojë qytetin, jak te pensionet. Pensionet të rritët, pensionistët kanë betur në dorë të fundit. Të jam sa më shumë investime për studentët, pastrimin e qytetit, për studentët, për rinin e kortës anë shumë. Do, siguroj, u i në 24 në në kërë kësë. Për kënë konsiderate, në qëndër kolonjës, problemin e punësim, do i gjithë madhe së prece, gjëra të zbajt me vërdu për shumë tasme, me jetëra të shkumë, për rëzbatë të që të jenë dhe të aftë, dhe të administrojnë një këtë qytetë, mos të dojnë si shkandojnë. Qëndrojmë tu. Lubonja, dëgjove në këtë moment kërkesat e qytetarëve, unë kam bërë një përmbledhje. Hapja e vendeve të reja të punës, furnizim 24 orë më të pishëm, më shumë parqe dhe gjelbërim, më shumë premtime të mbajtura. Këto janë 4 kërkesat e qytetarëve. Vetëm nga hapja e vendeve të reja të punës duket sikur zgjedhjet konsiderohen referendum për qeverisjen qendrore dhe jo për ato lokale. Jo vetëm, por mendoj që kjo është një çështje e rëndësishme, ne nuk e thamë çështjen e punës, nuk e përmendëm, po unë kam një, do të them, ka një problematik çështja e punës, në shkuptim. Po të vësh re, vërtet që puna është kryesore, se njerëzit pa punë si jetojnë dot. Puna është e ardhmja që vjen. Tani problemi është çfarë pune, sepse, çka ka ndodhur në Shqipëri, çka ka ndodhur në Tiranë, me qënë se jemi dhe për Tiranë. Një nga punët kryesore që kanë bërë shqiptarët këto 25 vjetë, ka qenë ndërtimi, apo jo, ndërtim pa fund. Parat e derdhura nga lartë poshtë, shpesher dhe parat pista, parat droge, antera, janë derdhur dhe kanë ushqyër muratorët, punëtorët, kanë ushqyër trektine, plakave, kanë ushqyër, do më thënë, ka qenë një ekonomi shumë
e orientuar mono drejtim, si më thënë, ndërtimi. Një sektoriale. Tani, në këtë kontekst, ne kemi nevojë ndërprerjen e kësaj, dhe ndërprerjen e kësaj ekonomie, transformimin e kësaj ekonomie në diçka tjetër, pra industrisë ndërtim në diçka tjetër. Ky ka qenë problem që pati edhe Spanja, që pati një bum të madh, pastaj ra në gjitha shitja këto. Dhe pra kur kërkon punë, varet se ku do ta gjesh punën. Në qoftë se ne do të nisim me logjikën që puna është ndërtimi, unë kam krahasuar këto ndërtime që kanë ndodhur, siç thash, pra janë 14 qytete në një qytet me një tumor. Zhvillohet, duke sikur trupi rritet, fuqizohet, po këto janë tumor. Këto po na marrin ajrin, këta po na japin pluhur, këta po na japin kështu. Pra, punë, po çfarë pune? Dhe si do të ndërtoj? Pra, dhe unë kam qenë edhe për këtë. Dhe se jam marrë goxha me Tiranën, kam qenë që kundra ides që u hodh, u hap këtu gjithmonë në raport me punën, po flas, që Tirana dhe Durrësi do bërë një metropoli madh, kupton, do futen këtu 2 milion banora, 1 milion shqiptar dhe do të lihet gjithçka, do ndërtohen ndërtesa 20 katëshe, ndërkohë që punë do thotë shfrytëzosh gjithë resurset që ka vendi. Pra, për një zhvillim edhe në veri, edhe këtej dhe andej. Këtë pra, dhe me një përbalje, me disë premtimit... Kur flasim për punën, qëfar punën do bëhen Tiran, në qofë se do bëhen Tiran, qëfar do punë do bëhen këta bashkjakët. Është një problem shumë i madh. Unë kam idetë mia se ku duhet punuar, po jo ndërtim për të fituar 5 veta dhe për të shkatruar dhe më jeta e qytetarëve. Një gjë është e sigurt, në opinionet e qytetarëve në rrethe të ndryshme të vendit, punësimi zë vendin e parë. Më vonë gjatë këtij programi, i cili do të ketë disa tema, kështu do të jetë në çdo mbrëmje, do të flasim për një ballafaqim midis asaj që kërkojnë qytetarët dhe asaj që premtohet konkretisht në programet e prezantuara nga kandidatët në 61 bashkitë. Ndërkohë që ne votojmë, për kë votojmë? Dekriminalizimi, vetëm pas pak, që ndroni me ne, do të kemi lidhje drejt për drejt me presidencën.